pace c'è. Ti bucur dita de aș mângenia sie. Por sun dita șpreaș, ti spredas nia e. Por fial, dândro ca tua, dicuș curta vom. Mos ki frik, Zak. Ty nuk ta prish gjumin, kërkush. Fli i qet, gush, gush me plakën. Nuk je shok e mirë, Zak. E të bav varri banak. Na prish e qepin sonde. Qepet tani. Si të ordar, shef. Eski gjumin. Shmanon. Vinë mes në atëse. Kam që vërë. Ej, pa. Ej! Qa keni, ma? Si vetë ka ardhur vera këtu. Po na është gjendur. E do për të gatuar? E do për të na qepur? Ja, për shembull, ti mi opin gjumash, ju grisen pantalonat njerë në një vend. Nga një gosht. Ja mori vera, ja qepi fët dhe fët, sa s'meret vesh farë guat qene krisura. Vera, qajnë! Ti rije në dritare, dhe unë për karshi, ama në i hidh pak sytë, se kemi pirafi, se videt ikin prapa, shkojnë ato një nga një, se vajzat dhehen praga, rinia nuk vjen me. Po të vinja atër me gitartë të këndoj, edhe nga gjumi të jodë. Po në gjotë nga gjumi, po në gjotë të minë, ma. Do të vinja atër me gitartë. Që të të them? Qëpër do t'i thuash? Që të dhe them... Qëpër do t'i thuash? Se sa shumë... Oje, po merë një veshas, merë veshën! Tërpiti një atë të kërësë, ja përshë të gjumë njëzit! Quplet, hidhu një kovë me ujë dhe të bendë dordolec. Ej, ti, nga dalë se ujë bje posh, po njitët edhe lartë. Nuk më ko më armali mu, asë për shi, asë për baraga, e asë për erë. Kama ime nuk ka shkel, asë nuk ka me shkel kur këtu. Hajde lësh! Ja e burë. Asë jam dyar tash, asë kur mo. Bile asë të glomë në shpinë tëne, mos më prejtë se zdi më kur. Ne së vishëm gjandar. Dashuria i ka të gjithat mirat. Me preshtin dhe njërës. Të fut plevitin. Sa do ti të mos fyshesh, se shumë ke për të thëmë. Ndaj se mra që të kanë pranë, ndaj se mra që të kanë pranë, të vyshtesh të rystëllë. Të vyshkesh të stërën, ti s'pletash.